Festivali tradicionali filmit per film ishte planifikuar të mbahet në muajin prill në Ferizaj, por shtyje për shkak të rrethanave të pandemis e që do të mbahet në fillim të muajit të arshëm. Përgjegjësi për kulturë në komunën e Ferizajt, Sabri Pajaziti, tregon se nga data 2 deri më 6 tetor do të shfaqen shumë filma të huaj e vendor për publikun ardhshës të kinematografisë. Ai shpjegon se do të respektohen në tërësi rekomandimet e profesionistëve shëndetësor për tubimet. Ne e shtym festivalin për një kohë pasaktuar. Në bashkëpunim me Drejtorinë e Kulturës edhe me komunitetin artistik, edhe me partnerët e festivalit, kemi zhvendosur të muajin tetor që do të mbahet prej 2 deri më 6 tetor. Do të jetë njëti program i muajit prill, natyrisht me disa rësi dhe normalisht plotësisht me në përputhshmëri me rekomandimet e institucioneve rreth pandemisë. Këto përgatitje kryejnë muajin mars, shkurt mars, edhe programi ka qenë i përgatitur në muajin prill. Njëti program është. Thjesht po ndryshon forma e festivalit, po ndryshon rrethonat, edhe po ndryshon hapësina për shkak që ne kishim parashikuar që të mohet me 7 filma të gjatë, me filma të shkurtë, me open air, me 4-5 kinema, me partneritet me komuna të tjera. Po tash çdo gjë është reduktuar për shkak të rrethonave dhe festi. Po ne jemi në kontakt ende me edhe me institucionet relevante të cilat do të na rekomandojnë çysh është mëse mire, mëse leti, po dy pikë referenca kemi teatrën dhe galerinë e arteve dhe hapsinë që gjendet brapa teatrit. Normalisht në përshmërit plot me rekomandimet edhe me qohën qysh do të ecën, se kemi edhe ditë para, tash kemi fitu musafir, ndërkombëtar, naturisht edhe ata i kanë mundësit e veta, i kanë pengesat e veta, po gjithsesi ne kemi bo ftesat edhe i kemi një 4-5 konfirmime dhe me tash. Ky festival i shumë pritur nga film dashës e do të realizohet, por ende nuk është caktuar lokacioni mbajtjes së filmit dhe numri publikut për shkak të rrethanave me infeksionin COVID-19. Ka ende paqartësi rreth mënyrës së organizimit dhe vlerësimit, por gjithçka do të jetë gati për fillim të festivalit. 90% aktivitetit është rregulluar, kalendari i aktivitetit është rregulluar pa fajin ton dhe deri më tash kemi më disa aktivitete që nuk kanë shkel këto rregulla. Edhe jemi, si me thonë, shumë të kujdesshëm. Është me dhëmshme tash festivali i teatrit që është shtyr vitin e ardhshëm, për shkak të rrethonave, ka qenë momenti më i dhëmshëm edhe për artistët edhe për dëshamirët e teatrit. Po çka të bëjnë, do të respektojnë rregullat. Ose do të jetë tubimi i festivali filmi është diçka formë tjetër, për shkak që nuk do të ketë performim në skenë, do të jetë publiku edhe ekroni, edhe normalisht nëse mod, për supozën galeri, si kur takimet letrarë që bëjmë, në krejmë distansa me një audiencë të jetë limitume, të jetë kufizume, në 7-4-50 vetë, kërësisht komunitit të artistëve dhe pjesë e jurisë që dhe të lirës e filma. Ideja është që pikësparin ne jemi në kontakt dhe me njerës që njohin teknologjinë më mirë, në 7 do të gjemi një formë tjetër online, edhe pse, më thonë drejtën, si që është personalisht, po thëmë që nuk ka një fare efekti, po të mos i mbesim bashkë dashamirët e filmit që s'kan mundësi me qenë pjesë e publikut. Tjetra është konkurenca është ndërkombëtare, janë filma prej gjithë botës, për të filluar prej Argentinës, vende më të largëta, Latine, Evropa, Azi. Është bërë një selektim, teknologjia ka bërë veten, i ka lehtësuar këtë mundësi, aplikimet online, downloadimet edhe programi është gati. Sa i përket kinematografisë shqiptare, sepse është film ndërkombëtar, këtë nuk bëjmë kufizime, i kemë dy filma që do të prezentojnë, është një film nga Maqedonia i Bërdorit edhe një film nga regjisori Gens Heta. Në këtë edicion do të jenë 47 filma në konkurrencë, ku vetëm 2 prej tyre janë produksion vendor. Do të jepen 4 çmime për filmat më të mirë nga juria e profesionistëve, e cila do të përbëhet nga kinematograf vendor e të huaj. Dhe ky vlerësim ka gjasa që të bëhet online, ashtu siç është bërë konkurimi dhe përzgjedhja.